Beseda në radhë dhe dhash villojmë për mes Skype. Kemi Egzona Shala, drejtoresh e organizatës jo qeveritare EkoZet. Mirë më nxesi, Egzona. Shëndetje, mirë më nxesi, Egzona. E thash mirë, EkoZet, EkoZ? EkoZet, po. Po. Egzona, tregona fillimisht për qëllimin e konferencës dhe kur do të nisë? Jeni bërë gati po besoj? Po, sot i kemë provat finale, testimet teknike, për arsye se konferenca është njëra ndër aktivitetet që do të mbahet nesër. Është një seri aktiviteteve që ne si organizatë në bashkëpunim me organizatat vendore dhe ndërkombëtare, po sjellim Kosovë për shënimin e marrëveshjes së Parisit, e cila shkurtimisht ta them është një marrëveshje e cila shërben për uljen ose mos lejimin e shteteve që ta ngritin temperaturën mbi 2 gradë Celsius. Kosova nuk është antare e kësaj marrëveshje për arsye të kuptohet proceseve politike edhe proceseve të tjera, mirë po neve po tentojmë që t'i tregojmë Evropës edhe antarëve të tjerë pjesëmarrës që jemi të gatshëm, të jemi të paktën si përfshirës në këtë marrëveshje. Kemi një seri të aktiviteteve nesër për me rastin e shënimit të 5 vjetorit të kësaj marrëveshje. Fillimisht e kemi përpiluar një letër dërguar institucioneve relevante vendore dhe atyre ndërkombëtare, duke përfshirë edhe delegacionin e BE-s, duke përfshirë sekretariatin e Komitetit të Energjisë, mandej edhe Parlamentin Evropian. Një letër e cila në Kosovë është përkrahur nga 62 organizata jo qeveritare, e pastaj kemi edhe gjatë ditës së nesër, me para dite kemi një webinar informues mbi rëndësinë e ndryshimeve klimatike dhe mbi rëndësinë pse duhet Kosova të integrohet në këtë marrëveshje. Ndërkaq pas dite prej orës 2 deri në ora parafërsisht në 4 e kemi një lloj konference të nivelit të lartë me deputetët e Parlamentit të Kosovës dhe me deputetët evropian për të diskutuar për çështjet klimatike dhe për mundësitë e integrimit të Kosovës në këtë marrëveshje. Egzona, sa keni mundur ta themi paketoni të përgatiteni që pjesëmarrësit të jenë aktiv? Nuk është mënyrë e lehtë, do të thotë që të organizosh një konferencë online. Edhe këti niveli, natyrisht. Dihet edhe që fillimisht na u duk interesant, por që gradualisht kam përshtypjen që po mërzitem edhe nga kjo forma online e komunikimit. Kush do të mund të përfshihet? Do të kenë edhe qytetarët që mund të bëjnë pjesë, sigurisht, sepse do të ketë edhe falës ndërkombëtare. Është e hapur në fakt, për të tjerët. Po. Webinari i paradites është i hapur për të gjithë. Domethënë arsyeja kryesore pse i kemi organizu dy evente të ndryshme, ka qenë që me qenë një lloj informimi më i lartë edhe tek qytetarët. Struktura e njëjtë organizative do të jetë paradite edhe pasdite, po kuptohet që në atë pasditën do të jetë konferencë mbyllur, për arsye se është niveli i diskutimit është në nivel deputetësh, edhe të gjithë palët e interesit do të jenë në rolin e vëzhguesit. Ndërkaq në webinarin e paradites, kemi një interesim shumë të madh të qytetarëve, sidomos të studentëve. Ndoshta është edhe pak ajo risia e aktivitetit, se nuk është që jenë mbajt shumë aktivitetet tila për ndryshimet klimatike, po sigurisht besoj që edhe koha ideale për arsye se ne veç gjdo dimër balafaqohemi me ndotjen e ajrit edhe me ndryshimet, jemi më vizualisht ta them me ndryshimet klimatike në këtë periudhën e dimrit më shumë. Kështu që po shpresojmë që interesimi i trive dhe interesimi i palëve tjera të interesit që kanë të bëjnë me ndryshimet klimatike, ku me qenë edhe ma i lartë pas këti aktiviteti. Kuptohet, kjo është veç një nismë simbolike në kushte online, në kushte jo shumë të favorshme, po është një hap cilin po shpresojmë që Kosova kome ndjek matutje, e sidomos instancat ekzekutive ato vendimarëse që kanë me bo hapat e tjerë për cjellës për të integruar Kosovën, qofë në këtë marveshje, po edhe në marveshje tjera në bashkëpunuse për përmirësim të gjendjes të kushteve klimatike. Këtu edhe kuptohet, edhe t'jemi pjese të përbashkët e Evropës.
Po, kemi një urojmë, artë urojmë, përbashkët që të bëhemi sa më shpejt. Egzona, thamë që realiteti klimatik i Kosovës është sfiduës tek ne, dhe nuk është që ne qytetarët kemi ndoshta edhe shumë njohuri apo jo. A jemi në një hap të mirë në këtë drejtim dhe sa ndoshta e vlerësojmë konferencat të tilla dhe këtë temë përgjithsi? Realisht, në Kosovë ndryshimet klimatike më shumë vrehen si një lloj ta them mith, si një diçka cilën duhet besuar apo jo, a ekziston apo nuk ekziston. Është ende një lloj koncepti i gabum për arsye se sado që na i vrejmë edhe sot është data, mundemi me thonë që është data mesi i dhjetorit edhe ne po balafaqohemi me mungesë të rreshjeve të borës, ndërka që gjatë pranverave, verave kemi ndryshime drastike të moteve, thatësira të mëdhaja, ende kemi një lloj mentaliteti të cilin po shpresojmë që komendru tek gjeneratat e reja për të balafaquar me faktin që ndryshimet klimatike veç po ndodhin. Kjo ndoshta është edhe shkaku i angazhimeve që Kosova si shtet i ka bo jo në mënyrë të duhur karshi ndryshimeve klimatike, kem pas deri kohët e fundit koordinatorin për ndryshime klimatike, ku pas qeverisë së parakoshme u zhduk të them si pozit, ndërka që ta shetutje është vetëm Agjensioni Mbrojtjes Mjedisit i cili jep sugjerime për ndryshimet në vend edhe për hapat që ka duhet të ndërmarë. Kuptohet që si popullat ka nevoj për ma shumë aktivitetet tila, ma shumë, ta them, ma shumë revolt andaj ndryshimeve klimatike, po që arrinjen gradualisht. Dhe të jepi ma shumë rëndësi, Egzona, po jo. Cilat janë pritet e juaja, po, përbëndoj që të jepi me dhe ma të jepi rëndësi, po dhëm, kësaj teme, po cilat janë pritet e juaja gjatë këtyre dy, në fund pra të këtyre dy aktiviteteve që do të keni, që nuk do të jenë të fundit, po mësaj? Absolut, absolut. Kjo është vetëm fillimi i nismave, po shpresojmë që vitin e ardhshëm të jemi në gjendje ta mbrojmë, ta integrojmë Kosovën edhe në, ta them, jo drejt për drejt në marrëveshjen e Parisit, ajo do të ishte një sukses shumë i madh për neve, mirë po të kemi një lloj bashkëpunimi ndërkombëtar për mbrojtjen, për ndryshimet klimatike në përgjithësi. Kjo është qëllimi kryesor, për arsye se vendimarrësit tonë, nëse deputetët tonë, është shumë e nevojshme që të jenë të përgatitur, të kenë kuadrët të nevojshme edhe të jenë të mirë informuar për delegimin e çështjeve klimatike. Kuptohet në anën tjetër edhe të rinë tonë, gjeneratat e ndryshme të Kosovës, të kenë një lloj vedije më të ngritur mbi ato se çka ata munden me bëjë si individ për të përmirësuar gjendjen në vend, karshi klimës. Shpresojmë që diçka të shkojë mirë gjatë kësaj konference. Por edhe ne si qytetarë të kontribuojmë në të mirën. Absolutisht. Patjetër. Faleminderit Egzona. Urojmë që diçka të ju shkojë mirë. Faleminderit edhe për ju. Ju urojmë shëndet në radhë të parë e çdo të mirë. Mirupafshim. Faleminderit. Mirupafshim. Të dashur shikues, pra diskutojmë